Dhe ka shne si shoqni duhet të zbresim në ato nivellet ma delikate të shoqnisë, të familja, të shkolla, të lagjeja, me një kunder narracion që shkon dhe konfronton fuqishëm atë narracionin manipulativ që e përdor një imam i krisun në xhami ose në shkollë ose kudo qoftë. Dhe ne si shoqni e kemi për obligim që ta ndërtojmë kundër narracionin tonë.